Territori i Kosovës për datën 4 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme duke sjellë mot me vranësira dhe reshje shiu në shumë zona. Paraditja do të jetë me vranësira dhe reshje lokale shiu ndërsa pasditja vijon me mot pjesërisht të vrenjtur dhe reshje të her pas hershme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 1 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 14 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi jugperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 4 shkurt 2026 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 6:40 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:59 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 3 deri në 11 gradë Celsius. Podujev 2 deri në 10 gradë Celsius. Skënderaj 2 deri në 11 gradë Celsius. Pej 5 deri në 10 gradë Celsius. Prishtinë 5 deri në 10 gradë Celsius. Gjakov 4 deri në 13 gradë Celsius. Malishev 3 deri në 12 gradë Celsius. Gjilan 3 deri në 9 gradë Celsius. Ferizaj 2 deri në 11 gradë Celsius. Kaçanik 2 deri në 7 gradë Celsius. Suharek 3 deri në 14 gradë Celsius. Prizren 1 deri në 12 gradë Celsius.